Policia e Tetovës ka ndaluar 32 vjeçari nga Tetova, KM i cili me urdhër të gjykatës kërkohej për vuajtje të dënimit me burg prej 6 vitesh e gjysëm. Ai është i dënuar për vepër penale prodhim të paligjshëm dhe lëshim në treg të drogave narkotike, substanca psikotrope dhe prekursorve. Gjatë ditës së mërkur, ai është dërguar në burgun e Idrizovës në Shkup. Dje po ashtu pas dite, është arrestuar 23 vjeçari L. Nga fshati për Shefc, i dënuar me një vit burg për vepër penale për punim i paligjshëm, mbajtje dhe tregti me armë apo materie shpërthyese. Pas arestimit, i njëjti është dërguar në burgun e Idrizovës. Vazhdojnë aksidentet në rrugët e Tetovës. Aksidenti i radhës ka ndodhur në bulevardin Marshall Tito, ku janë përfshirë veturat e tipit Mercedes me targa të Tetovës që e ka drejtuar personi i panjohur dhe këmbësorja VT 45 vjeçare nga Tetova. Në këtë aksident, Tetovarja ka marrë lëndime trupore dhe është dërguar në spitalin klinik të Tetovës dhe pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Policia ka bërë hetime në vendin e ngjarjes dhe punon në zbardhjen e plotë të të njëjtit. Policia e Tetovës ka apeluar deri të këmbësorët që të jenë më të kujdesshëm, sepse kove të fundit janë shtuar dukshëm aksidentet, ku pjesëmarrës janë këmbësorët. Së këndejmi, apelohet që këmbësorët të jenë më të kujdesshëm kur kalojnë trotuare dhe kur qarkullojnë në rrugë.